Kryeministri i Norvegjisë, Jens Stoltenberg, e ka kaluar pas ditën në rolin e një shoferi taksie në kryeqytetin Oslo. Ky veprim është bërë me qëllimin e vetëm që të mësoj drejt për drejt opinionin real të masës rreth qeverisjes së tij. Stoltenberg bëri të ditur për BBC se ka dashur të dëgjojë se çfarë mendojnë votuesit dhe se taksia është një ndër vendet e pakta ku njerëzit flasin dhe shkëmbejnë mendimet e tyre rreth jetës, punës e madje pikërisht edhe rreth qeverisë. Stoltenberg, duke kryer këtë profesion, mbajti syze të erta dhe uniformën e taksistit. Ai zbulonte identitetin e vërtet vetëm nëse pasagjerët arrinin ta njihnin vërtet se kush ishte. Bisedat me pasagjerët i regjistroi dhe filmoi me një kamerë të fshehtë që më pas e postoi edhe në profilin e tij në rrjetin social Facebook. Duket se këto filmime të kryera në muajin qershor, ai do t'i përdor për fushatën e tij elektorale para zgjedhjeve të shtatorit në Norvegji. Stoltenberg është mjaft popullor në Norvegji, por sipas anketave të fundit, ai mbetet prapa opozitës. Pyetjes se a mendon që të bëhet shofer taksie nëse i humb zgjedhjet, Stoltenberg ju përgjigj se kam 8 vjet që nuk drejtoj automjet dhe disa herë pata probleme me frenat. Besoj se udhëtarve norvegjez do u shërbeja më mirë si kryeministër sesa si shofer.